Buletini i Agjencisë së Prokurimit Publik publikon formularin e njoftimit të fituesit nga Bashkia Tiranë, pra menjëherë pas daljes në media të veprimtarive, korruptive dhe kriminale të tenderit fiktiv. Është në traditën e bashkisë që i njofton tenderat publikisht vetëm kur në media dalin informacione apo kur konkurentët në tender kërcënojnë njëri tjetrin dhe pazaret prishen e bëhen publike. Partia Demokratike e Shqipërisë ka disa pyetje për strukturat shtetërore. Përse nga asnjë strukturë specializuar, SPAK, BKH, Prokuria e Përgjithshme e tjerë, nuk hapet çështja penale për një skandal të përmasave të tilla, ku ofertuesit pjesëmarrës kërcënohen me njëri tjetrin? Si ka mundësi që nga SPAK-u nuk konstatohen asnjëherë shkeljem në tendera abuziv dhe fiktiv që zhvillohen nga Bashkia Tiranë? Përse SPAK nuk e heton një tender të tillë abuziv, i cili është hapur në datën 10 mars 2023, ndërkohë që njoftimi i fituesit paraprak është publikuar sot në datën 11 prill 2023. Përse nga Bashkia Tiranë u zhvillua një tender i tillë me një shpejtësi të çuditshme përpara zgjedhjeve? Këto marifete në vjedhje dhe në propagandë duhet ju dalin parasysh me 14 maj kur të hidhni votën.